Shikoj së dashur, gjatë kësaj pjese tutjen të një kafe prej shtëpisë, do të ndalemi të flasim pak për diçka shumë të bukur, jo vetëm vizuele, por edhe një arritje tjetër e cila definitivisht po besoj që duhet të shënuhet edhe e kanë shënuar tashmë si një tik në karrierën e tyre. Ato në fakt prej shumë vitesh, i njohim, ja njohim veshët e tyre, krijimet e tyre, po ashtu edhe në kuadër të emisionit tem kemi bue edhe shumë intervista bashk, por në fakt ka vite që nuk kemi takuar, gjithsesi, m'vjen shumë mirë që një arsye ka që madhe na buni prap bashk, po flas për Vlorën dhe Kaltrine në fakt, shtu i njohim të gjithë, kreatorët nga Ferizaj, të cilat nga ky vend i Ferizaj, ato që është i vogël, por është edhe shumë i bukur, thyen kufijit edhe për te Kosovës dhe kreacionet e tyre bën që të marrin vëmendjen edhe në vendet e tjera. Së fundmi, ato ishim pjesëmarrëse edhe në Paris Fashion Week. Po për shumë të tjera, me qenë se do shfrytëzoj kohën që s'kemi pas intervist ka herë, do të flasim me Vlorën këtë rastat. Vlora, e dashur, faleminderit që erdhe. Faleminderit shumë, zemër për ftesën, faleminderit. Qysh kemi për ndryshe, e lumtur, a kom drejt me atë pjesën e tikut edhe në kurja qëtë njëri vetës disa synime, edhe kur arri një sukses edhe i thot vetës bravo, se këto ja dole. Që tha i ke përshkru se është më smiri, veç e pjesa e Ferizaj, Ferizaj shumë i madhë. I madhë, po. Se me Prishtinën, mundemi me thonë ma i vogël, po kështu është i madhe dhe ka shumë talenta, këto duhemi edhe kemi përmend vazhdimisht. Gjithsesi, Kaltrina mirë edhe për të duhet me të pyet? Kaltrina mirë, të falat të bën, faleminderit shumë, po është e vërtet nimi taku shpesher bashkë me ty, ke qenë pjesë ndim se jona, kur kemi pasë me promovu diçka dhe televizioni, falenderoj me këtë rast. Mirë, po të thëtë, knacija ma madhe është pikrështët nga që shumë mirë thave që është një andre, gjithë dizajnerin, kur filan rukëtimin e vetë, si ato andrat ma të mdoja për të arritë, janë do thëtë pikrësht pistat e Milanos, Parisit, edhe neve që falë zotit dhe falë punës palashme, e kemi arritë do thëtë në filim të muajit mars, me qenë pjesë e Paris Fashion Week me kreacionet e tona në linjen hatë këtyrë. Oke, a flasim pak se si nisi si andër, në kuptimin si andër, besoj që e the edhe te është e gjdo kreatori që ta ketë një të ardhme një pozicion të tilë në karjerën e vetë. Kur e patë që po mundet me ndodhë realisht, është duke ndodhë realisht, edhe sa ishte stresuse edhe përgjithësi, besoj shumë e madhe, më ndej paracitja atje? Po, për njësën pej stresit, asë një pike procesit nuk kemi pas stres, vetëm emocione ashtët forta, mirë për pranaj që momentet e fundit ashtët të daljes në skena atje, i kam ri përjetu ato, do të të jo stres, po emocione ishin të përzira. Unë e kam cekit dhe tjera herë, do të të dhe mendoj që në Kosovë për momentin ka shumë talenta, do të shumë fashion designer, nuk e them ashtët të rritur, nuk e them nuk po e së tërmadoj, mirë po për momentin bota, mendoj që e ka fokusin nësaj për këtë industrisë modës në Kosovë pikresht, ka shumë dizajnera dhe këtu filloj dhe të tajo që dhe vendet tjera pikresht dhe pasarela si që janë Parisi dhe Milano, me po që në Kosovë është ka botë të diçka krahas gjanave tjera, pasi që ne kemi dhe të veti shumë tjera me cilat kanë korë suksese apo tituja, apo qmimet para. Ne kove të fundit kemi pas ftesat të ndryshme nga eventet të ndryshme. Më ndeshte dhe pikrisht eventi Paris Fashion Week, ku ishte saj pa besushëm, a që dhe u realizua dhe u basë, dhe të të nga njërë kure shedhe nuk besan, a është e vërtet, mirë po puna e palashme, dhe të të besaj formulës që gjithar këthejhet. Ishte e pështirë të jesh pjesë e saj, kishte ndo një kriter, ndo një forma aplikimin, trego pak se si shkan? Eventet e tila po, janë me kritere, gjithar janë me kritere. Ne këtë fazë kemi pas pak më të lejt, pasi pikrish të tesa vjen nga produksioni dhe realizator të eventet, ne këtë pjesë do të të kemi pak më të lejt, pasi që ata e kanë analizu për një kod gjatë, do të të punën tonë në koleksionet e tona, edhe ftesa vje prej atyne e panë të përshtash me koleksioni nojrë me cilë njëmi prezentu atje, që tjetë prezente e pikrish njavë në motës në Paris. Oke, me sa vjeshe gjithse ishin komplet bësoj krijime të rejat, pa po me ndo njëherë, si e mendua ti me Kaltrinën, që ka deshte që tjetë fokusi i këti koleksioni edhe që të mbahet me në gjithmonë që kjo është koleksioni i Parisit, me qujtë kështu, definitivisht. Realisht, e vërteta që ndrënë se koleksioni nuk është njësër për Paris, mirë po ishte aqë mirë sa që do thëtë ftesa i rrdi mandej dhe për Paris. Koleksioni ka qenë që një vitë, thëja se me Kaltrinën diskutonim për një koleksion full të zi, tek e fundit
te zeza në fundër ato mi ma let, kur kemi ato dilemat edhe vetë koncepti është e zeza sa e mister shmaqe dhe elegante dhe ndihemi gjithherë rehat në to, jo rastisht dollapet tona janë më shumë se gjysma të zeza tjera me ngjyra dhe kjo ka qenë, të thot ajo ideja, koleksionin e bom pas sezonës, kur u liruam pak dhe derisa e bëm fotoshooting, derisa e prezentuam dhe pikrisht gjatë ende ishim duke prezentu koleksionin e vetë morëm ftesën që me qenë atje. Për ndryshë nuk është nisë special për Paris. Mirë, okay. Po rezultoj... Për gjatë rrugës, ka dalja që bukur sa ju ka përshtot dhe prezentimit në Paris. Sa veshë janë gjithse? 11, kemi qenë atje 11, po okay. Me 11 veshë. Si ishte kjo pjesa e materialeve, unë ne dim që normalisht për një kreacion të bukur, sidomos një prezentim të Paris Fashion Week, me që në shpit markave të mdoja që të gjithë ne edhe i kemi pasur, si kur vite më përpara, kur ndoshta nuk kemi pasur edhe shumë kreatur të cilet kanë qepur aq bukur, se tash më lirisht mundemi me i krahasu se janë aq bukra. Por besoj që si ndjenë, normalisht që duhet fokusuheni edhe të pjesa materialeve, kualiteti që tjetë sa më i mirë i denjë për të prezentu në atë Paris Fashion Week. Unë mendoj që krahas kësaj do thotë po në Kosovë përveç kreacioneve të bukura ofrohet edhe kualitet. Nuk është që kemi ndryshuar diçka, po shkojmë në Paris ta ndryshojmë ta bëjmë atë bukur. Jo nga që gjithherë është ofrohet që sa është e mirë edhe kualitative. Prap flas për gjithë për shumicën e dizajnerave do thotë që janë këtu. Ndërsa po ka qenë me të vërtet mburje, me qenë në Palat Vendom, ku është edhe të shtëpia e Chanel e Louis Vuitton, në atë pjesën e sheshit ka qenë do të privilegj me qenë pjesë me marë pjesë atje. Materialet janë ato që i përdorim do të gjithherë, pasi që në fillim, kur kemi pa suksesin, qysh po e cë puna, kërkesa nga klientat të huj, sidomos viteve të fundet, një pik me rëndësi që ne kemi pa do të është që edhe kualitetit me kushtu rëndësi, sepse jo veç hera e parë me qenë mirë po dhe herave tjera me qenë klienti i knaqër. E si ishin komentet, më trego, se besoj kjo është edhe pjesa me bukur mandej, edhe si domës në rastet të tila, besoj që shumë prej njerëzve arin edhe të kryun kontakte të reja, mundësi të reja bashkëpunimi me njerëz aty të cilët janë ndoshta prej vendeve të ndryshme të botës, edhe thjesht e shohin edhe vlorën në kaltrinën nga Kosova me gjitha të kreacionet bukra. Si ishin komentet? Komentet kanë qenë gamë të ndryshmet, disa dhe thotë, në pjesën e backstage-it kemi qenë gjithë dizajnerat bashkë, ka pas nga Amerika, nga Barcelona, ka pas nga India, Anglia, dhe thotë ka pas vendeve të ndryshme. Unë si në shako e them që kemi lëbu dhe në njohjen e Kosovës, pasi që ka shumë, fatkeqësi shumë njerës që nuk e dinë edhe ku është Kosova, si vendi vogël që jemi dhe i formuar më vonë. Komentet kanë qenë të gjitha pozitive, ka qenë një frymë më ndryshe, pasi shumica do të kanë qenë edhe një shkollë e cila ka marrë pjesë, ata kanë qenë fokusuar do të në veshje artistike, mirë po me linjën hatë këtyrë me cilën ne jemi prezentu, ku zakonisht lypët një mundë e një punë pak më e madhe dhe që vlerësot më ndej mas shumë, pasi që shumica e punës shëqërot do të me punë dore, me materialet shtrejtat, punune me delikatis, edhe më ndej si profesionistat një të slëmiku e dim sakt një punë sa ko merë dhe qëfar mund të danë, edhe ndoshta nga njerë kuptojmë i vetë me mimika ose me hapje të syve, se e dim sa ko merë ajo. Komentet kanë qenë shumë mira, ka pos komentet nga matë ndryshme, do thotë, po kryesisht kanë qenë të mira, dhe mund vjen mirë, do thotë, farë krijime tjera kanë po. I dojti dikush veshjet në atë moment që i ponë duke u prezentu në... Ka qenë interesant puna e modeleve, se ne, do thotë, në bas të listës, se ne kemi hapë edhe mbromin atje, një detaj që ka qenë rëndësi, mbromin e kemi hapë, do thotë, ne. Mirë, po kemi pas modelet e ndane. Dhe për një moment, unë ishe gjitha modelet që vinë ato e qka kam për të veshën, qka kam dhe erdhen më shumë se që duaj, se vetëm se në raft shkëlqenin veshjet dhe ishin të thët pak më trona, ashtu pasi që i përkis një linje së hatë këtyrë, si e thash më herët. Edhe, mirë për ne kishim limitin dhe thët vetëm 11, po ishin diku afër 20 vajza që si dhe shkën e rotëll. Ani pas përpas më ti me zhjith modele, sa të dush. Ishin të mira, besoj profesioniste, pa diskutim, në? Profesioniste, po dhe po ndjek tash, dhe thët edhe pas eventit, po ndjek në rritet sociale, edhe kur po ishat që marrin pjesë në eventit shumë të mdoja, vjen mirë, dhe thët që kemi punu me një staff të jetë profesional.
Okej, besoj që pas kësoj ëndrat veç vazhdojnë e rriten, sidomos duke ju njoftë edhe unë për sa afërmi që të dyjave e di që jeni shumë ambicioze, edhe sa të që e arrini thuni po e bojmë edhe këto, mandej gjithmonë njeriu nuk vetë knoqet edhe kërkon hala më shumë. Çka keni syne mtutje? Po, tashmë nuk është si surprizë, unë kam cekë do të them në intervistë tjetër, ne ende pa këtë mirë do të thotë në Kosovë, kemi marrë ftesën për Milano Fashion Week, që është një rezultat konkret, kisha me thonë, edhe ndoshta si synim është edhe kë tashti. Okay. Për çfarë periudhe po flasim për në shtator të këtij viti? Okej, perfekt. Besoj që çysh tash keni nis ato punët e para. Do të ketë një stil tjetër që do të prezantoheni atje në Milano? Duke u nis nga ajo që ne do të thotë si kompani tashmë e madhe me një staf shumë profesional, me vajza dhe gra shumë të zonja, që jemi me fat që janë pjesë e stafit ton, pasi që shpesh herë do të thotë në foto të tilla ose në dalje të tilla, në paraqitje të tilla, do të thotë nuk flas gjithëherë vetëm për veti, po flas në shtadhe në emër të shumë grave dhe vajzave, po duke u nis nga ajo që kemi më shumë t'japim nga vetja, pa tjetër se do të paraqitim me diçka komplet tjetër, sepse kemi vlera, do të thotë shumë më shumë. Okej, okay, dhe deri atëherë do ja luaj me prit në shtator të Milano Fashion Week dhe sigurisht do të takohemi prapë, pse jo, jam e bindur që edhe prej atje kur t'jeni do të na ndani edhe imazhe. Patjetër, më shumë prej aty vende. Gjithsesi, ndalim pak flasim edhe për pjesën tjetër anash Paris Fashion Week, edhe për punën ndër vite të Vlorës edhe Kaltrinës, sepse ndër vite edhe kjo shkuarja dhe marrja ftesës në një javë të modës kaq të rëndësishme, kaq me peshë në fushën e modës, nuk vije rastësisht, ëh, këto atemi, sepse vije pas një pune shumë vjeçare, pas një mundi edhe një suksesi cilin e keni pas ndër vite. Kjo është, po ashtu është mirë kuptu, është kuptu edhe duke ditur që ju keni pas bashkëpunim edhe me shumë personalitete të njohura në botë, edhe po ashtu duke shpërndarë, duke qenë veshjet e juaja edhe nëpër trupat të shumë vajzave nga krejt bota. Mi përmend disa prej fytyrave apo njerëzve që mendon që e kanë një rol transition suksesin e juaj që keni bashkëpunu deri sot. Po, sa i përket Parisit e përkufizove aq mirë, nga që tani janë bë, do thot një muaj intervistat, disa intervista tjera, e me një farë forme pak edhe jam mësuar me këtë idejnë, për ndryshe po në fillim ishte me të vërtet, wow, nështëta nuk po arri me plasu, do thot edhe atë që me të vërtet ka qenë privilegj dhe shumë fështirë me arrit këtë pjesë. Po, kemi pas dhe të bashkëpunime të ndryshme me figura të njohura dhe këto edhe jashtë vendet. Mirë po, suksesi dhe të të vjen nga puna e palëshme, puna e pashtershme, mandej kur ti ofron këto, nuk ka dyshim se dhe të ofertat vinë. Kove së fundit, do të të kemi edhe një ofert, një kontrat në shqyrtem, po ato ndështë a e kësha lanë për në shtator kur takohemi, atëherë do të përmend më shumë figurat të njohura, sepse mendoj se jemi ofër një bashkëpunimi shumë të madh, mirë po s'po ja prish. Fjalën Parisit sot. Asun nuk po të ngucim atje, por do e lojmë sigurisht në një takim tjetër. Po deri tani, ato që janë zbuluar edhe ato që i kemi parë, i dim, dhe kjo pjesa e shitjes online edhe bashkëpunimit me njerëz të vendeve të ndryshme, qoftë edhe klient të rëndom të cilët vim prej krejt botës. Po më duket që ishte pandemia ajo faza ku ndoshta edhe e boni më të ofert që të porosin online, apo ka qenë edhe më herët? Realisht, tek ne ka qenë edhe ma herët, mu do të thotë kur diskutoj, ka që pandemia ka qenë ajo që e ka zbulu këtë pjesën, mirë po jo, ne kemi pas do të shqitje jashtë vendit dhe para pandemis, ndërsa nuk ka dyshim që pandemia e ka forcuar më shumë, po është prapa e do të thotë që në Kosovë po ofrohet dhe ka një shërbim të jetë të mirë të fustanave, pikrish do të industrisë së modës, edhe ka klienta që vinë inkas, edhe është privilegje dhe kjo që ka një numër të madhë klientave që marrin tiketat inkas për Kosovë, për bërgjidhje, për mbrëmjet maturës, për dasmat e tyre. Për çfarë do lloj eventi që femna dojnë me u dukur bukur. Vlora, gjatë gjithë kohës, po më flet edhe po ashtu në superlativ edhe për dizajnerët e tjerë kosovarë, për cilën gjë unë pajtohem shumë, edhe shumë e vërtetë që kemi jashtëzakonisht krijime shumë të bukura prej emrave të ndryshëm të Kosovës. Por në fakt është e rrallë me dëgju prej një dizajneri duke ja thënë tjetrit që unë vazhdimisht këtë formë nuk e pëlqej që nuk e thon, pse jo, pse të ketë xhelozi në mes,
ndërsa ti për Joanës tjetër po e thu vazhdimisht dhe po më bën shumë përshtypje. Ke qenë gjithmonë përkrase edhe sa mendon që je përkrah edhe ti prej të tjerëve, kolegëve të tu, ashtu sikur ti që po flet për ta. Unë nuk mendoj si jam përkrah, as në kohë të studimeve, kur pikrisht atëherë do thotë kam pas nevojë, ndoshta jo nevojë, po kërkesë nga fakulteti që kemi pas obligative me bë do thotë dikon praktikën te një dizajner tjetër. Unë jam afru te një dizajnere, nuk kam has mirë kuptim, po nuk si do që tjetë, ndoshta dhe ajo i ka pas arsyet e veta, nuk paragjykoj, po ajo është një realitet, Bliron, ajo që po e them unë është një realitet, se me të vërtet e këne i bot një pun shumë e mirë, do të të dizajnerave, ndërsa një pasive që hymë kësaj teme, nuk është që gëzojmë një raport mirë me zveti kolegiale, apo profesional, që të mbidhë me diskutojmë. Se, që kene, kriti kene njerëzit e juj, klientat e juj, unë e s'pët pëstu, se ti po është që e shëpër një kondi tjetër, po kush probleme? Se cili e ka klientin e vetë, se cili jeni të perfekcionuar në stilin e juj, ka vend për gjithë? Unë vëllon e kam fotografë, edhe e shosi me fotografat e tjerë si ju je pajisjet e veta ose i hoazëm pajisjet e tyre, bashkëpunojmë edhe nga njerë i thamë, unë vjen shumë mirë se ne nuk e kemi këtë do thot me diskutu ndojherë ose saj përket ka shumë qka për me diskutu, jo që është me pa tjetër, po të pak të kur të shihemi me një event për shëndetemi, mund nga në kërë raport të këne nuk e di pse, mirë po nga në ime nuk është që... Ke marrë ndonjë mesazh për gëzimit pak të nga dikush prej bashkëpunëtorëve, kolegëve që t'ka përgëzuar dhe ka thënë wow, Laura dhe Katrina bravo, keni arritur edhe në Paris Fashion Week. Jo. Mos ja thuni, po unë ja them. Kështu që definitivisht secili që arrin suksesin duhemi me azhë dorën edhe duhemi me përgëzu. Fundja e rëndësishme është që atje përpos që shton Laura dhe Katrina, shton edhe që dizajnere nga Kosova. Ajo është një pjesë me rëndësi. Do duhemi mos me haru në asnjë moment. Po ti me Florën, vazhdojnë një ashtu se unë gjithmonë ju kam pyte dhe e kam pas këtë kurishtin, sepse sigurisht njeri ju dalën stilit ndryshëm, ju e di që prafërsisht i keni ato, ndështë edhe që ka i mungon një anës ja plëtson tjetra. Po ka raste që ndon një, ose ma kujton ndon një rast nëse ke për ndon një kreacion, apo ndon një model të një fustoni, apo një diçka e tilë ku ju dyja e keni pak probleme u marrë vesh. Qka është ajo për cilë nuk mire një vesh asese? Me Katrinën, sigurisht. Jo me tinën, sa jemi të ngjashme, jemi edhe të kundërta. Në pjesën e stileve, do thëtë, unë nga njerë i hapë pak dizajnet nga pasu se para, pasi ashtu të shtë edhe një pjesë e madhe e klientave që i dun, do thëtë, gjanat më të hapëra, si do mos influenceret apo blogeret. Katrina i mbyllë pak më shumë, është një tip më serioze, më elegante, më sharmante. Unë kam qef pak me i hapë dhe me... Po e mira që ndronë se kur të njësemi me bo një dizajn, unë të e hapa, jo të e mbyllë, ose të e ndryshu. E gjeri një mes, diko. Dalin më shumë se 2-3 dizajnë edhe e mira që ndronë edhe ndështë adhe atë, për ndryshe jo, me ti në kuptojemi shumë mirë, i kimi nda do të të ato përgjithsin pun, pasi që do të të janë të jetë më dha, pjesë e stafit, janë furnizimet që vinë më shumë nga jashtë, është pjesa e klientave, pjesa e paraqitjes, shootinga, do të t'i kemi ndalë dhe kur takohemi për kusht cila qka ka bërë, normalisht i kemi dhe ato mendimet për pjesën, unë për pjesën e sajnë, ndështë a kishë bërë kështot, ose a mundemi me provu kështot. Për ndryshe, është interesant, sepse sinergia, një plus një bëjnë 3, nuk bëjnë 2. Definitivisht, është shumë interesant me i po të dyjave gjatë procesit punës, se ju në i herë nëse në i këshit pas qëru, kështu ta më real, këshim mardë dhe në ateli për me i po. Të dyja e nisi për marë, se lërështë mundemi me thonë për pos edhe kreatore, sepse po e përmend vazhdimisht, keni edhe një staf të madh, ka shumë gratë të cilat sigurisht janë punëtore të juaja dhe marrë një pagë aty, kryojnë një jetesë më të mirë, kjo ndihmon mandej shumë, është një punë zinxhirore në krejt këto. Je lumtur, je komod ti me këtë pjesën tënde kur i thuat ndonjëherë edhe vetes që Laura po ke arritur që edhe në këtë pjesë të jesh edhe ajo punëdhënësja në këtë rast? Me vetë faktin që nga ligjit e natyrës dhe thëtë ne kur të bëhemi edhe nëna bëhemi edhe njerë më të ndjeshme femrat, nuk është gjithmonë në këtë rukëtem, nuk është gjithmonë karriera jo që të përmbush, por janë edhe shumë pjesë tjera, në mes të këtyre dhe thëtë është edhe kjo.
Në kohën e studimeve, unë me Trinën kur fillum të njëtën kohë, ishim tre studenta për një vetë dhe ka qenë pak e vështirë për familjen, viti pari studimeve, ndërsa mu më vjen mirë dhe krenohem që sa darim ne me siguru bursa duke ditë vështirësin do të të e shkollimeve apo të filimeve si që janë, si dhe mos vendin tonë, si që ka të qenë. Ndërsa po është pjesë shumë e mira, ja, shumë e rëndësi. Unë në gjdo mbledhje që mbaj me stafin apo dhe gjdo diskutim që e bajmë, unë e potencaj që është familja e dytë, se jemi bashkë në të mirë, jemi bashkë në keqë, jemi me të vërtet kemi nevojë të thotë për një support pak më të madhe dhe unë bashkë me momin e me tinën, që jemi do thotë në kryet e kompanisë atëherë, mundohemi vazhdimisht mi ullon me kuptu që jemi mbrapa në gjdo, jo vetëm si pag mujore, po pa marë parasysh. Mbështetja do të dhe në aspektet tjera tjetës. Fiksi një familje e dytë, fundja, përke ka shumë vite që punon një kompani, edhe kalon dështë ta pjesën më të madhe të kohës, më shumë sësa edhe me vetë pjesëtar tjertë të familjes. Kër jemi të familja këtu, apo ndihen gjeloz, të mam antar tjertë të familjes, je bashkëshorte, je non, po ashtu, sa po arin me ta kuptu ndë një herë, ndështë ta mungesën, apo përkushtimin kashtë madhë që e kendaj punës? Edhe pse, unë e di që e ke një përkrahje, po ta themi edhe publikisht. Unë jam me fatë, bashkë me tinën jemi me fatë, do thëtë që krasë punës, njëtën jemi mundu të jemi, do thëtë, edhe familjare, kemi kryu dhe familje, do thëtë unë jam edhe nane tri vajzave, tina është nane dy djemve, bashkë shorë të ati kemi pas pjesë pandashme ndimu se do të ta mam kratë djathë në ustime, në filime të reja, në rezice të reja, pasi që do të vazhdimisht moment duke u rritë një edhe rezice të reja, ose tregu jashtëm ka që një sfit me të vërtet e madhe, unë dje me fatë për përkrajen që kam pasë nga familja, normal që nga një herë ka momente do të thotë që ka momente të ndryshme, mirë po familja është edhe ajo kur e din që e ki mbrapa, e ki edhe më letë. Për ndryshe, fëmijet, edhe ata po mundohemi të i kemi ofër vetës, mirë po jo duke nga rku edhe shumë e punë, mirë po shpesher ose kur vinë mas kopështet, mas shkollës, edhe ata si ne ashtu se mi rritë në për materiale, si lënë aty pari, ose hirën e fundit kemi fillu të i marim edhe me vete, që ta është që hi pak në qef edhe punat, bëhen edhe të zotë. Ja me bindun, po mduket po i shosë, si do mos bajzat... Ata po i marim me atrakcion. Si do mos bajzat e tua, vajza e madhe një ditë më tha, kemi me bo Vlora Kaltrina Reina. Ah, okej, po... Tashtë ne, unë me tete, ne kemi kryti të shumë... Kujni një që fajallu në amre nësoj. Tashtë ju e mbrat e juve, tashtë të shumë, se ne kemi bo goti qëfar kemi mujtë mandej, tashtë ju mbetet juve. Sigurisht. Ndodhë kjo që shpesherët i dhe Kaltrina të kujdesin edhe të stiloni edhe veshjet e bashkërtve të juaj, edhe ndështandë njëherë, ma te përse që duhet, sa ti detyroni ata të më thonë, po mirë, lenani pak ata janë me një shie, te jetë të kohë. Janë mirë me shie, da, super. Jo, unë shpeshar nga njerë, në kontër të në marrë dhe me ndem nga bashkëshorti për intervista, për paracitje. Jo. Super, nuk e pas keni asë në zikë të të lëshe. Kaltrina, më thash, edhe Vlora më falë. Ska problem. Vlora, Kaltrina. Po, ani, ma si sështë Kaltrina, këtu për përmendim edhe ato pak ma shpesh. Unë e thash edhe në fillim, ju keni njësë edhe vazhdoni të jeni në qytetin e Ferizajt, edhe pse tashmë në këto infrastrukturë shumë të mirë që na është kryu, e kemi edhe te për ofër e gjithë shka, mirë, po duke ditë që vazhdimisht, fokusin që të vijë në kryshë qytet, dhe ndi mëj madhë, opcional, mundësit pa fund, me ajo kjo, ka shumë vite u bënë edhe nuk e kemi po Vlorën edhe Kaltrinë në Prishtinë. Êshtë kjo pëse ju keni vendos të jeni veç në Ferizaj, apo është në edhe në planet ardhshme që të jeni edhe në qytetet tjerë? Është në dërpytjet e shpeshta që më bëhet. Është në planet Prishtina, është në planet Prishtina, mirë po, do thotë këtë vetë jo. Këtë vetë jo. A dole të i se këtë vetë që me bu ma përpara, Parisin, Milanon, ta krymë një herë. Êshtë në planë e mirë, po shohim. Po besoj që ta kam bua dhe shumë të femra tjera si kërkes në kuptimin që ndoshtë ta nga një herë. Plus ato femra që i lujnë pak senet, na kriti lujnë pak senet në moment fundit edhe hajtë për shpejt të shkoj diçka të marrë. Ka dhe shumë punon njës potencial që para qitën do tëtë nga Prishtina ose qytetit ndryshme, po duke i di që janë në studime apo në marrë një punë e këto, ka dhe shumë punon njës që nga njërë
si problemi vogël do thotë largësia, mirë po jo këtë vetë të shohim andej, klienta do thotë kur vinë nga shtetet jashtme e marrin do thotë biletet, marrë deri këto klientat vinë edhe në Ferizaj, në Ferizaj ka e caq mirë dhe është do thotë një kjo pjesa e stafit mandej po ka dhe do thotë që jemi të ndoshta edhe të pozicionon mirë aty dhe ka i puna mirë. Nuk është që me domos do të pa tjetër të thotë të vim këto. Por njëtarë, në tarë, më nuk e përjashtojmë si mundësi, kryet qyteti ka benefitet e tjera, nuk diskutot ajo pjesë. Është më semir se ardhur. Ok, ne dim që zakonisht kryefjale e portaleve, kritikemi telefonat me vete dhe vazhdimisht lexojmë lajme të ndryshme, jo ki buni. Kështu, fokus janë gjithmonë personalitetet e njohura, këngëtarët, aktorët, edhe personazhet tjera të fushave të ndryshme. I shohim këngëtarët më së tepërmi, me ato zakonisht e ki pjesa e stilit mire me më shumë, jo u vesh kështu, jo nuk u vesh mirë, nuk e di në, ne kishim edhe Oscarin, nuk e di nëse ka pas diçka një veshje potenciale apo një stil dveçanë që ty t'ka marrë vëmendjen për të mirë, edhe mandim tregu pak, kendo një favorit të artistve, të këngëtareve tona të vendit që mendon që ndoshta e ka një stil që ty të pëlqen edhe që e mbon kështot në konsistencë? Në Oscar apo në gjitha tapetet e kuqe, gjithherë do thotë më përveç kur i shikoj, përveç që kënaqe me pamjet ose organizimet që bëjmë atje, unë shpesher zhytem në atë imaginatë në cilë qëfar do i kisha vesh, edhe ndështë am hub do thotë ajo ndjenja e kontrolimit se mandej më përzihen për ndryshe sa i përket këngëtareve tona, do thot, nëse është fjala për këngëtare tona këtu, apo që kanë deportuar jashtë? Jo, këngëtare tona këtu që i kemi shqiptarët vendit tonë që jetojnë edhe punojnë në Kosovë, Shqipëri, qëtë. Mirë. Ose përderisa ishte Oscar, mendova me njerë më shkëmendjat e... Jo, i lidhe ato, a i ke për cilë, a i ke pa, ka pas diçka nëse ka. Po, mundohem të ndjek vazhdimisht. Sa i përket këto, unë mendoj që kohëve të fundit është një konkurencë të jetë e madhe me mënyrën si paraqiten, do thotë, duke nisë prej asaj dhe influencerit apo blogerët, e mos flasim që këngëtarët që ato e kanë me domos. Mua më pëlqen Dafina, më pëlqen Dafina si vishë si paraqitet. Mirë po ka shumë, tani edhe mu përzirë mirë po ka shumë. Mu me thonë do thotë që edhe pikrisht këngëtarët janë ato që krasë dizajnerave dhe ato ofrojnë publikojnë këngë shpesh, videoklipe, me të vërtet janë konkurente me klipet e jashtme, ndërkombëtare, vetëm se fati i keq është që nuk njihemi shumë dhe jemi vend i vogël, se të kishin me qenë me një vend më të madh, me popullat më të madhe, apo shikime më shumë, e di se lirshëm do të krahasoheshin me këngëtare me famë. Kështu si jemi, kaca jemi, kemi deportuar në organizonin gjithë botën, e lejmë. Po të kishim qenë më shumë. E lejmë me pasjen ai far territori pak më gjon, por gjithsesi bojnë edhe këngëtarët edhe arti në përgjithësi, filmat, muzika, sporti, besa... Edhe filmi është pjesë e ndryshme, do të thotë. Mungojnë shumë gjëra në Kosovë në hapë të parë, do të thotë, mjetë, se për ndryshe edhe filmi unë mendoj që kishtë me qenë shumë, është shumë potencial për me dhuru diçka në këtë aspekt. Ok, kush nuk të pëlqen heqë si vishë, që në i herë kur e shë, ose në i klip, ose që në i intervjisë që të me mu, i thu vetës në herë, po që është kur nuk u vesh mirë? Nuk është që kam dikënd, në televizion për shikaj shumë pak me të thonë drejten, shumë pak, nuk është që po mundë me ndjekë. Nuk i di për besë, mësë që marë dhe kohë ndështë a kështu, nuk i di për besë, nuk i kam dikënd. Po dhe si tep nuk jam edhe shumë para gjikues, nuk... Mundo është me kuptu që e ka një arsye pëse për të vesh ashtu. Nuk di për besë. Oke, edhe është faleminderit shumë që ishe sot, unë kënoa që a shumë edhe mërë të shumë mire thash edhe në fillim që patëm një arsye kaqë të madhe dhe kaqë të bukur një sukses tjerë të akon shumë të andin edhe të kaltrinis të komplet kompanijis në fakt, sepse nuk jene vetëm ju dyja e thëtë edhe unë vjen shumë mirë që ka atë shumë gratë të cilat punojnë dhe jene gjithmonë mirë njose ndaj të në përpunën që i keni arri dheri të tash. Suksese në Milano, jam e bindur që do të shkoni me kokën lartë edhe sigurisht me kreacion e halamet bukra. Po pa qitër, a ditë në Paris, që mendoj që është e njëta dhe me në Milano, ka që një moment që Kosovo e poshë do të me pas kujdes se nuk kemi duke prezentu veç
vetëm, vetëm brendin ton, po dhe diçka pak ma shumë. Edhe mirë po e më kujtu pak si ma vonë, mirë po e disha që prezentimi do t'jetë në regull. Me këtë mendim do t'nise me kismet edhe për Milano. Falem diri që me aty për ftesën. Kësa heri kemi pas biset ma ndryshe dhe i thisha atinës shpesher pse në intervista, po janë pyetje gjithëherë të njëjta, ku e gjeni inspirimin, si fillan, pasi që në biznes ka dhe shumë vështirësi tjera, ka dhe shumë pika tjera, cilat i ke përmbledhur shumë mirë, në njëjtën kohë është shumë vështirë, do thotë më thej që dhe biznesin e me qenë në on, po nuk po dalë ashtu si tu anë kushëm, pasi që vullneti është aq i masa që do të mundohemi në suksese të sigurta për kompaninë, po edhe për pjesën tjetër. Faleminderit shumë, sukseset mos u ndalshin kur, e po besoj që shihemi në shtator. Nuk po shtymë atë në shtatorin, masi që të pjeni prej Milanës.